Policia nxjerr foton, gjendet fëmia në Tiranë nuk mban mend banesën. Një mitur është gjetur nga policia në terminalin e jugut dhe nuk mban mend banesën e ti. Aktualisht, fëmia gjendet në ambientet e komisariatit numër 3. Njoftimi policisë Tiranë, më datë 8/5/2021, rreth orës 16, tek terminali i jugut, është gjetur nga qytetarët i vetëm në rrugë fëmia i mitur Vinuku, i cili është në gjendje të mirë shëndetësore, por nuk mban mend banesën e ti. Aktualisht, fëmia gjendet në ambientet e komisariatit nr. 3 të policisë. Familjarë të ti, ose çdo person tjetër që ka kontakte me të, mund të telefonoj në numërin 112, ose mund të paraqitet pranë komisariatit nr. 3 Tiranë, duke ju falenderuar për bashkëpunimin.